Hamdi të kënë Allahu Gjelle Gjelalu o Gjelle Sha'nu, krijues, furnizues, mbikëqyrës i krijesave të tij, dëshmojmë, deklarojmë dhe vërtetojmë se s'ka zot tjetër përveç Allahut një hak. Pastaj dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Zotit, paqja qoftë mbi Muhamedin alayhi salatu wassalam. Paqja qoftë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, mbi krejt pasuesit e tij. Dhe mbi ju vëllezër veçanti, selamullahi aleikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Të nderuar vëllezër dhe shumë të respektuar xhamatli, Kurani i Kerimi, fjala e Zotit, gjithsesi është udhëzim për ata që dëshirojnë me qenë të devotshëm. Është udhëzim për ata që dëshirojnë me qenë në rrugën e drejtë. Është udhëzim për krejt njerëzimin. Kurani nuk është i veçantë vetëm për besimtarët musliman, por Kurani është fjala e Zotit edhe i përket krejt njerëzve me kthy kryet kaj, edhe me përfitu, edhe me udhëzu me te. Kur jemi brenda në Kurani Kerim dhe shfletojmë, shohim atje se Allahu Dhul Gjelal shumë herë në Kurani Kerim e ka përmend fjalën ajran azima, shpërblime të mëdha. Yudha'af lahu i shton Zot i shpërblimen, i shumë fishon Allah i shpërblimen. Kësi terme, kësi lloj terme është gjenë, ka njerë shpërblim të madh, shpërblime të mëdha, shton Zot i shpërblimin, e i rrit shpërblimet, i rrit putë mira, jep shumë, që si lloj fjalish, që si lloj fjalë të Zotit, në këtë kontekst ka shumë në Kur'anin e Kerim. Ai që e lexon Kur'anin has shumë shpesh në për kësi fjallë. Ideja e Kur'anit është që me i thonë besimtarit musliman, o besimtar, kam kriju, Allahu e ka kriju njeriun edhe e don atë. Allahu tash e don besimtarin musliman edhe më shumë se sa njerëzimin mbar, të cilët nuk janë besimtarë. Ata që janë besimtarë nuk është që si don Zoti. Po besimtari musliman e don në veçanti dhe për to ka përgatit shpërblime të mëdha. I ka thonë në Kur'anin e Kerim, kam ju dhënë shpërblime të mëdha. O Zot, a duhet na shumë me punu për me fitu shpërblime të mëdha? Po, na duhet me punu aq sa kemi mundësi. Por filozofia është, formula e besimtarit është për me arritë shpërblime të mëdha, është një formulë shumë e thjeshtë. Pa ndalë, mundohu me vepru vepra të mira dhe mundohu me ja qëllu veprës edhe nëse është e vogël. Edhe nëse është pak punë. Me pak punë, në momentin e duhur, Allah i të shpërblen shumë. Pra, me pak veprim caktuar, në momentin e duhur, kur e lyp momenti, ajo pak ka me të shëndru shumë edhe shumë fish bile, edhe ka me të pagu shumë fish bile. Imagjina tash, Allahu ka thonë Kur'ani Kerim, inna Allahe la yadhlimu mithqala dharra. Allahu Dhul Gjelal kur nuk i bën pa drejtësi as sa grinca atomit as kujt. Wa in taku hasana yudha'ifha wa in yaku min ladunhu wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Thotë nëse e bën besimtarin një vepër të mirë, një hasene, një vepër të mirë, Allahu Dhul Gjelal ju jep prej rahmetit tina, prej madhnisë tina, prej mëshirës tina, jep ajran 'azima, jep shpërblime të mëdha. Që ndoshta ai shpërblim nuk është i barabartë me punën që e ke bën. Puna shumë e vogël, po shpërblimi shumë i madh. Kjo porosi e Kuranit, kjo është fundamental, kjo është rregull kuranor. Ai që bën vepra të mira ka më shpërbly, po edhe nëse bën vepra të vogla, Allahu ka me i shumëfishu veprat. Pas ka me i shumëfishu veprat. Imagjino kur pejgamberi Zotit pas ka thonë, alayhi salatu wassalam. U thot një prej sahabive, një prej shokëve pejgamberit e transmeton këtë hadith dhe thot Resulullah alayhi salatu wassalam një ditë thot u thot kameve ju foli njerëzve për xhenemin.
e përmeni xhenemin. Përmeni edhe një herë xhenemin. Sa herë që përmend këtë xhenemin, 2 herë, transmetim është 2 herë ka përmend xhenemin, tha edhe fata'awwadha bihi. Thotë edhe e lutë ke Zotin me rujtë Allahi për xhenemin. Ka folë për xhenemin, pak runa zot për xhenemin të çumrat edhe ka lutë Zotin Allah, runa për xhenemin. Tani edhe 2 herë ka përmend fjalën xhenem, edhe u lutë domosdoshmë o Allah runa për xhenemin. Edhe na u drejtu tha neve të na thonë ittaqun nara. Keni frikë Zotin Dhul Xhelal, runi ju zjarrin e xhenamit, wala bi shikki tamra. Edhe me gjusfurën në çu, se o nevoja. Runi prej zjarrit të xhenamit, qoftë edhe me gjusfurën. Edhe mbaron fjala e pejgamberit Zotit këtu. Ja Rasulullah, po kujna i bën dobi gjusfurën. Kone njën gjusfurën. Çka bën me gjusfurën, as vetën as kërkonin se një. Ulemoja kur e kanë marrë tash këto hadithe që flasin kështu që të folë, se është ma shumë se një, po në një e ceka. Kanë thonë, po nuk kam pyetje me një, po ka një herë një gjysmëfurme, në momentin e caktuar, kryen punë shumë. Shumë kryen punë. Allahu Dhul Xhelal t'i jap shpërblime pa fundme. Transmetohet prej tabeinëve, pas ka qenë një tabein, alemi ma, djetari ma, a i vjen një xhamatli, një mëzën citi edhe xhamatli, a i martum edhe kish një djallë, tha i vjen këti Ahmed ibn Miskin, tabein, edhe alemi ma, thot i vjen këtina, thot, fukaraj ma, që 2 ditë pa hangër gruja edhe djalli edhe vetë, pa hangër bukë. Unë, i kena shqit, tha o hoqë, o imam, tha i kena shqit edhe senet e shpis, s'kena mo as senet në shpit, as orendit e shpis nuk i kena, as buk me hongër nuk kena. E ngoj, hoqëa imami, e murë për dore, tha hajde me mu. Ja kish pru dikush sadak të xhamia një rjet, në këto një rjet të peshve, e merr rjetën e peshve dhe shkon të deti. Dhe të nalë për djallë, merr avdes, murë djalli avdes. Fali 2 rekate salatul haje, namaz i zorit, namaz i një nevoje të caktuar, një nevoje të veçantë. Është një namazi i nevojës së veçantë, kur kina i mesele të veçantë, ndaj problematik madhe, ndaj dert të madh kur të ki, lejohet mi fal 2 rekate është sunet, mi fal 2 rekate e kanë emrin namazi el-haje, namazi i zorit ose i meseles të caktuar, ose i një çështje të caktuar që ti keni brengë të caktuar. Falë thot këtë namaz 2 rekate. Ka për jetën gjuje ndeti dhe me bismillah. Lutë Allahun Dhul Xhelal për bereqet. E gjujti rjetën dhe kapi rjeta një peshë. E mur peshën dhe i tha hoxha kape din pazar shete. Edhe blej 2 kifle pasoj kohë, edhe qaja u fëmijëve e familjes. E ashtu ndodhi ai dul pazari shiti i mur 2 copat bukës e 2 kifle me si me thonë sot, dhe të shku të shtëpia, në qoshin e një sakakut e sheh një nanë me 2 jetim, me 2 vajza jetim, thot edhe i këshin plas vajin 2 vajzat jetim, e kjo gruja ka i ke bashkë me ta, edhe syt nuk ja dojshin kesës edhe strajcës që i kisha me 2 copa bukë, nuk ja dojshin syt. Fillun hapat me mund nga dalësu. S'mu isha fa me qip hapat, shpejt me shku të shtëpia, me ushqy familjen tem. Ma të herë që ke vëmendjen, kjo grua me 2 jetima. Une që qa me hap, ato vojnë e shtëshin ma shumë. Dikur dhe një e i mirë, a bën me ushqy këto 2 jetime se jetime i kom. Edhe unona dhe shohë Allah, po edhe familjen tem e kom që shtu që të gjendje. O zët po mështet në ty, se jam në një sprovë ndoshta. Edhe kapi 2 kiflet ja dorëzoj asaj nane, e ju kthy buzëqeshja aty në fëmijëve, e hëngrën e shkoj të shtëpia pa bukës, shkoj te gruaja dhe te djali. Kur hinin shtëpi, e çon Allahu Dhul Xhelal një shok të babës të djalit, i cili kishte dek baba, e çon një shok thotë, o djali filanit thotë, o Ebu Nasr as-Sayyad e ka pasur këtu. Thot, a je djali filanit po, thot, unë jam një shok i babës tënë, që 20 vjetë një bërqë,
ja ku pas mja dhonë, po s'ko mund mja dhonë. Mi ka dhonë Zoti sot pasonie, kam tash, e erdha me la borqin, që paret e babës, borqin e babës, po t'jepi 30.000 dirhem të asaj kohe, e kë u gëzu, edhe falenderoj Allahun, e ranë sejzde, edhe u bo me njëherë pasonik, edhe ja nisin me tregtu, e tu bo tregti, i shton Zoti bereqet këti e bu Nasr Sajadit, i shton Zoti bereqet, e sa herë shta i ke bereqet Zoti, çdo vetë ku jepke me dur të vetë, edhe ma shumë se sa që e kish obligative. Jepke sadaka, jepke zeqat, një ditë e shëndër vetë vetën, e shëndër vetë vetën këtë tregtar, këtë djalosh, para ditës e gjykimit, po matën veprat. Edhe vaga për ati, fillun veprat e këqija me dalë në anën e majtë, veprat e mira në anën e djathë, po matën po veprat e mira nuk pidalin shumë. Veprat e këqija këgja shumë. Përënujnë vagën veprat e këqija, që baja këtë do mu shkatru edhe me fitu gjehnemin. E të ju thët me lache, voj me lache, po mërëvëre do sadaka e të i po që sa vjetë dhe ku janë ato sadaka? Thojnë ato sadaka i ke pështil ka pak me dyftyrsie, i ke pështil ka pak me mendjemalësie, i ke pështil ka pak me kryelartësie, jo sinceritete, kështu me radhë, nuk po peshojnë shumë. Vinë tha me lache tjera, thujnë ka dalë se ka dhe diçka. Jënë tha një 2 kifle, që jatë ke pas dhonë tha 2 jetimeve, që ti në vagë ato, në këtë dynja sa e konë, e i qesin vagë tha barazojnë, peshojnë ato. 2 kifle, vogla e barazojnë, peshojnë, e veprave të mira me të qia, po prapë nuk ka fitu. Ata ka kënjeri hala veprat mira me. Qoftë në një të vogël, besim, e ka me ligju. Thot, po, ka. Thot, jënë edhe do letë të asojnanës prej lotit e në gzim, kur ka kalu që i ka ushqy me këto kifle, qikat e veta, e lotët e sajna që ti në vogë. E i qesin lotët e sajna në peshoje, e i matën ato edhe rënohet peshoja e veprave të mira, edhe e fiton gjenetin edhe i del gjumi, e prej gjumit drejt ka i hoqë ashton. Edhe i thëto hoqë që shtu e ku po onërën. Thot, po më interesën, pse gjitha të sadaka që i ku dhonë nuk mu maten shumë, po 2 kiflet vogla, edhe një trollet, një nonës që ju ka nalë loti, edhe ato peshun edhe e rënun veprat e mira. Po ku janë ato sadaka që pse kështu? Thot, thot hoqë, ke dhonë kur s'ke pas, edhe ka buru prej zemrës me Allah e ka vlerësu. E kur ke dhonë, kur ke pas, reni u konti me dhonë. E tani ka pak, her pas herë nëj dyftërsi ka mujt me pështjel ato, mirë po, pak ke dhonë në momentin e duhur. Ja ke qëllu momentit, edhe ti kur s'ke pas, po edhe polja tjetër u konti fort në zërë. Një 5 euro, në një moment të caktuar kër e shliran dikonin, si mi dhonë 1.000-2.000 euro të nesërme. Kur që s'kryn puna të 2.000 euro të nesërme, që a kryn një 5 euro në momentin e caktuar, kur kërkohet nevoja. Kështu me veprat e mira në jetën e përditshme. O vllazni, edhe në raport, kjo ke në raport me njerëzit, edhe në raport me Allahin edhe me urdhat e Zotit që shto është. Kur thirr namazi i xhumas, nuk ka vepër ma të shajtë dhe që shpërblehet ma shumë, se sa mi u përgjigjë Allahin që ka gjysore namaz xhumas. Kur thirr namazi i ditës, dreki që një akşam një acije kështu në radhë, nuk ka vepër ma të madhe se sa mi u përgjigjë. Kur vjen muji Ramazan, nuk ka vepër ma të madhe se mi u përgjigjë Allah në Ramazan. Kur vjen puna të farzllëku i zeqatit, nuk ka vepër ma të madhe se sa me nxirr zeqatin kohën e vetë. Kur vjen puna me shkun haqë, e i ki mundësit me shkun haqë, nuk ka vepër ma të madhe në madhështore që peshojnë vepra tona se sa mi u përgjigjë Allahut me haqë. E kështu në radhë përgjithsi, kanë thonë ulemoja kur të mersh, të mushet dora, kur të jepsh, të mushet zemra. Pejgamberi Zotit kur ka folë për atë hurme në fillim që thash, runi ju zjarmit gjehenamit qoftë edhe me një gjysë hurme. Pra, mundohuni një vepër të mirë me bo, qoftë edhe nësë është e vogël, në
momentin e duhur, mundoni më u qellu vepra, mos u dalni prej veprave të mira. E vazhdon hadithi thotë, e nëse nuk keni asgjë skur me dhon, keni me të tajjibe, thotë një fjalë të mira e ki, po thuja një fjalë të mirë. Thuja besimtarit musliman një fjalë qetë të mirë të mbëll. E me emrin e Zotit që e fjalë e mirë, Allahi ka me bon sadak për ty. Aq sa ki mundësi. Pejgamberi Zotit në një hadith tjetër ka thonë mos i neglizhoni veprat e mira. Mos i neglizhoni veprat e vogla të mira. Qoftë edhe nëse është e vogël, vepro ato. Qoftë edhe një fjalë e mirë në fytyrën e besimtarit musliman, është sadak. Andaj mos kurse fjalën e mirë. Mina thonë Allahu tonë, mos kurse një ndihmës të vogël që ti më është mja bu, me fjalë ose me vepra, sa do e vogël që është, shtyje ndihmu Allahun tonë, se Allah i ka me shkru se vogë. E ti nuk e din cilla prej veprave tua ka me të aronu peshojën ditën e gjykimit. Nuk e din cilla trosh e bukës ka me peshu shumë në veprat e tua, në peshojën e veprave tua. E lusëm modhin Zot që, ashtu që shka thonë Kurani Kerim, ka mi u dhonë shpërblimet mëdha dhe ka mi shumë fishu shpërblimet e veprave tuja, e lusëm modhin Zot o Allah, mundësona që mos me nalë fjallin e mirë edhe veprën e mirë, sot kena mundësi në çdo moment. E prej te e lusëm që të najmatsh ato me matje të shumëta, me në dhonë shërapet mëdha, në ato veprat vogla, se na s'muna me fitu gjenetin me këto vepra, po na muna me të kallëzu ty që na po kem qef shpërblimin tënë. Ja Rabbel Alamin, mundësona me kom prej njerëzve të mirë, me vepra edhe prej njerëzve të mirë, me fjallë. Allah e na forcoft, ja Rabbel Alamin, e uzoft këtë popull dhe këtë rinia, Allahu ja Kerim, në rrugën e hajrit, rrugën e drejtë, rrugën e fitimit, rrugën e bashkimit, deri në gjumon arshme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.